Sot jeni përbalë faktit që e, bajza juaj nuk jeton me. Qëfar do të kërkonit nga drejtsia? Po, gje par, ju falemdejt juve, dhe i kërkoj falet gjithë opinionit publik fjerak, që unë bej pjesë dhe një ofirin komplet, dhe si një besoj që firin më ka respektuar gjithë jetën, timet bukur. Por, për fatë kesisht, si prindë, ose i larguar si gjithë neve vëllezit tan, u largon në Shqipëri për vit. Dhe sot nuk do dhe me, më, mund të them që nuk quhem më qytetar shqiptar, po jam gjithmonë shqiptar, se kam nënen, gruan, fëmijët këtu. Vitën e parë në pabesi, kjo lloj familje rrëmbet ose më rrëmbejnë vajzës me mashtrim pu martesë. Pasi çdo gjë në fillim nuk fola. Për respekt ose për turp kundrejt, tërfije që mi njifte, do të thot që ti nuk e jaft, që ti ku vajzë nga shpia, dhe kjo është e vërteta. U të tojë, në Shqipëri dhe bera, mu të them, pashë me fëmin tim. Dhe u largoha për sëri dhe shdo gje, po shkonte graderisht shumirë, se kjo është e vërteta. Bas pak vitesh, u lindi fëmi, nese, e të rojë, Noemi që është një fëmi më që ka bekuar përëndia dhe jo unë, fillon grindjet, ishë dhendri, ose kjo loj plere e shokjëri shqiptare, që mund, që mund të aquojmë, fillon dhe të ratë tonë dhe erën thoda fit, dhe shumë vërta për thoshti që u konstatua dhe me fakt. Dhe vajza mërët dialin telefon dhe i thotë, këthe u hajde me mërët dhe nuk rri me këtu se i mbu burrin po bref me të tjerat, unë nuk kam se rri me këtu. Dhe më në shtëpi. Mbas 5 ditësh se unë nuk ndodhesh në Shqipëri, vjen dhe kërcënon shtëpinë time me armë. Më vjen një pler e shoqërisë Fierakut të Shqiptare kërcënon shtëpinë time me armë. Dhe fundit, nese, nuk fola, po e përsëris, për shumë gjera, as dhe nansov, as bera, se po për e përsëris i kërkoj falje opinionit Fjerak këse u e njo firin, gjusë firit, kem qenë shkovën, puna, në aktivitetet, si në atë, si në zhëllë i periude. Nese, pasi arrestojnë, fillon e jema, që jeshtë një copi njërante, më ma shtru se me i ti filloj që gjoja armën herë e pare, kështë e marë shpintime që unë e denancoj publikisht në prokurërinë, shkaz lartë, dhe në gjukatën e lartë, për ma shtrimë, ka dalë televizor, dhe në gjë armës që e ma shpintime. Atere, policie firit, nga krimet, nga rendi, pse nuk kontroloj shpintime, pse nuk u kontrolua shtëpia ku ishe gjithë arma, e dyta deklaruan që unë kështë ndërhyrë në prekurëri për të atëshuar të kërë ka... Në zari i ku që nga një bugi që me ndë, paka shumë e di se një njës shumë veri. Vje kej pasi edhe krye pashkë e akune e kam edhe shokë dhe shumë i me jetë, nuk ka problem, në veri. E dy të kërkoj kojnë gjë. Nuk e di se si e mendoni ju, tani, Me gjithë të armë, me gjithë të provë, me gëzhojë, mërë pengë shtë pinë time, armbare palej, rezistencë të opinionit publik e gjithë të gjera. Ky zoti përkurim, zoti shirim, si në i biri kujtim, si i hajrijes. Unë e denacoj publikisht, jo sot, nuk e një barua koma, dhe zoti pira sota, tani me jëndodhe i e liruan, dhe i ku i me bi, letë përgjirë në Ose gjithë opinion publik shqiptar dhe direkt akuzoj, i ishë ministrën e drejsis, e gjithë opinionë e prokurorinë, ku ishin, dhe e përgjishmja, mi të gjitha, ku shën këta mjekër, këta lojë sa alë që pas alë shuar i deklaratë të tilë, që këj qëtë që nga një sëmur më të shko në zari, dhe a rinjë të vi, të këthetë prapë shpi, e të bëjnë ata akti beri, me dhe krim shpintime. Tani, unë po a shprej publikisht, më mi keq opinion të fjerit, po e përsëris për dhëtë herë, jemi rritë, jemi berë, e njovë diçka. Unë këte nuk do të kalojnë plumë, pikë, në varje. I be gjithë thirë dhe gjithë, në varje. Ajo dhe gjithë familje ti në burë. Se ishe familje që jemë shtetë dhe nga e jemë e ti një copi një rante, plera. E shi farë plere, që i thoshtë bitë, jo po të atojë dhe Ju falim i derit, me i respektet gjithë, shokve, migjve, kushurinjve, të migjë që kam edhe gjithë opinioj publik fja që më më shteti par dje, në varrimin ja e vajtës time që sot bende 23 vjeqe, atërë, se di kush mua do më akuzoj që vajza ime kishtë qoft të qoftë një 0-0-1% dhe më bajtë prinsip penale. Në menë mene një gjadhe, kush të dhe ishte në bajtës në të uaj? Ishte nusë e djalit, që di o bera gjysh, ishte vajzë që i doli para, për mos që luo kunatën, me fjallë, atere, ne emi shqiptarë, dhe me tradit, shqiptari, nuk kemi pun feje, se në shqiptarë, nuk e kemi pas kur problem feje, nuk kështë e lodi femër, pasik, kështë e ruoj, tërqit, nuk kështë në asë dhim, të as nga meshë, kështë shmi larguar, për problemet në ndryshme, këj bëjë tjetë një, dhemi, një mi, një mi, një pa dhe miti që kalojnë për tupët e mbet e, e kach. Unë gjithë para akuzoj direkt gjukatës, pire sota, qoftë personalisht, qoftë që të të shkoj dhe vetë, të shkoj në në karë gjenë të japi logari pa ligjit, jo do dalin pensionet dhe beri, pasi e njohë dhe personalisht, edhe përkurorin dhe këta, njohë nga familjet, pa qka se unë jam i larguar, edhe familjen e të jemë në djallë për gjitha kuzit ka për kondrejt me. Uroj që shteti këto gjëra mos ndodhi me jo për mua. Jo për mua. Unë kërkoj dënim me në lita lera të drejtë dhe, drejt dhe njeriu, nuk ka më të drejta me me këta lloj fundurinësh. Këta lloj fundurinësh nuk ka më pse ti mbash mbi tok. A idealit ka kërkuar të komunikoj me juve? Absolutisht nuk dua të komunikoj me këta lloj plerësh. Ka idesa ime bi u trajtuar në mënyrë të tillë, unë ti më bi. Kaq. Unë gje pa dhe të ti jemën e ti për 5 pika që unë jam akuzuar, që unë pasë a pa dhe armë shpi, pasë në dërhyrë prokurëri për të qënë zari, që djali të të e të gjithë të pislejt ka bërë ti jemën e ti direkt, që është një pise e i fundurin e kse loj shëqërije, me i të birin. Ju falem derit... Ju kënë jetuar, ja shtetit, do të jetë zëri juaj i fort për të mbyllur njëre mirë të fenomen ku gratë dhe vajzat vrije, vritën nga ishbë do do besoni që nuk jam në një pozicion të qetë. Por do të thosha këtë. Edhe për sit edhe më parë, gjë në çdo vend të botës mund tjetë, si të jetë si ta them një fundurin që merr gru, një grua, një grua nuk qellohet kurr. Jo në Shqipëri që ne kemi për traditë nga Lek Dugagjini. Unë mendoj këtë. Të paktën si, si shqiptar. Por opinioni publik, si firë, si gjithë vendit tonë, gjë e parë do të ngërjet kundër këtyre plerave, nuk po shaj komplet gjukatës e përgërërinë, se ka dhe njërës të mdeshëm. Gjë e parë ofendojnë gjithë të polici që ngërjet e gjithë reneja, do të të që gjithë të, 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 të porë që dhe mundim që njëzë rezikojnë vetën e do të të që të... e diqka, e një shtetë në kaos, e shë kaos, shtetëror, nuk ka një liqë, u ka me armë, ku është armë? Rese publikë, ku është kjo liqë? ti me ligve të rjetë vjesim si lëshon, edhe gje e parë thire fundit, tërë këta mje kë jam i deklarat të tila, këta janë të parë du të kërë dhe berandë. Masë e jam unë i fundit, mi të akuzë. Uroj opinioni, fjerak, që unë jam rritu, kemi qenë për punë, shkolla, ta kuptoj. Duhet të revoltohen. Si nuk preket, si shdo prind, po nuk preket një femër. Këta alloj janë të smurë, e shtetit duhet në rrëj